Të dashur qytetarë, miratimi në shqyrtim të parë i projektligjit për Byronë Shtetërore për verifikimin dhe konfiskimin e pasurisë së pajustifikueshme, padyshim që përbën një lajm shumë të mirë për vendin tonë dhe drejtësinë. Për këtë falënderojmë të gjithë deputetët të cilët në seancën plenare votuan për. Por që institucioni përkatës, pra byroja, të jetësohet e të nisë punën, është i domosdoshëm miratimi i këtij projektligji edhe në shqyrtim të dytë, përkatësisht në lexim të dytë. E dimë që emri i ligjit ka trazuar shumë kë, prandaj kundërshtimet kanë qenë të mëdha, madje edhe të mbështjellura si ankesa në Gjykatën Kushtetuese. Vazhdojnë të jenë ende të mëdha, por ne nuk mund dhe nuk do të ndalemi. Do ta jetësojmë këtë zotim, byroja do të bëhet sepse me të përfundimisht merr fund ajo parulla që kurrë nuk do të duhej të na përsëritej në të ardhmen, rroga e vogël, fitimi i madh. E kemi thënë edhe më herët, pasuria e fituar në mënyrë të paligjshme kurrë nuk është as private e as legjitime, sepse ajo kurrë nuk është fituar.